السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أمرنا بالإجابة وحثنا على بلوغ الفضل والإنابة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في النسك والصلاة والعبادة. وأشهد أن نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد رسول الله علمنا منهج الرشاد والقيادة صلى الله عليه وعلى آله وصحابته والداعين بدعوته والعاملين بسنته بإحسان إلى يوم القيامة. Gjithë falënderimet dhe lavdërimet I takojnë Allahut Gjelle Gjelaluhu, vetëm ato e falenderojmë dhe vetëm prej Tij ndihmë dhe falje kërkojmë, kurse salavatet dhe selamet nga thellësia e zemrës tonë I dërgojmë të dashmurit tonë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë ata të cilët pasojnë rrugën e tyre me të mirë deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër, fillimisht falenderojmë Allahun Gjelle Gjelaluhu për mirësitë e Tij, begatit e Tij, dhuntit e Tij që na I ka dhuruar, nderin e Tij që na ka nderuar e që na ka mundësuar që sonte të tubohemi këtu së bashku e të ndëgjojmë nga fjalët e Allahut Gjelle Gjelaluhu dhe të I ripërtrim ato apo të I përsërisim ato e të marrëmi mësim që lusim Allahun Gjelle Gjelaluhu që këtë të bim Allahu Gjelle Gjelaluhu ta bën të dobishëm për ne dhe për ju edhe të jetë argument për ne në ditën e gjykimit. Të dashur vëllezër musliman, në dersin e kaluar mbaruam fjalimin tonë me një ajet të Allahut Gjelle Gjelaluhu, ku sonte inshallah me lejnë Allahut Gjelle Gjelaluhu do të jetojmë disa çaste të shkurta rreth këtij ajeti madhështor të Allahut Gjelle Gjelaluhu, dhe ai është ajeti I 24 I suratul Anfal, ku Allahu Gjelle Gjelaluhu tha: Ja eyyuhalladhina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Tha Allahu Gjelle Gjelaluhu: O ju që keni besuar Allahu Gjelle Gjelaluhu, përgjigjuni Allahu Dhul Gjelal edhe të dërguarit të Tij kur ai ju thërret në ato të cilën ju jep jetë. Pra Allahu Gjelle Gjelaluhu vëllezër në këtë ajet ju drejtohet atyre të cilët kanë besuar dhe ata të cilët kanë iman dhe ata të cilët besuan Allahun Gjelle Gjelaluhu dhe të dërguarin e Tij. Allahu Gjelle Gjelaluhu veçantë pra na drejtohet neve këtu në këtë ajet, duke na porositur Allahu Gjelle Gjelaluhu që na, kur të thirremi nga Allahu Gjelle Gjelaluhu dhe I dërguari I Tij, që ai në thërret në atë e cila na jep jetesë neve dhe në jetë mirësinë tonë, na të I përgjigjemi me një përgjigje të shpejtë thirrjes së Allahut dhe të dërguarit të Tij. Edhe gjithherë o vëllezër, kjo përkujdesje duhet që të jetë nga ne muslimanët dhe ata të cilët kanë besuar, siç tha Ibn Mes'udi radiallahu anhu, tha kur ta ndëgjoni një ajet të Allahut Gjelle Gjelaluhu, që Allahu Dhul Gjelal thërret në Kur'an dhe ju drejtohet atyre të cilët kanë besuar duke thonë: Ja eyyuhalladhina amanu, o ju të cilët keni besuar, tha fa asghi laha sam'ak, tha vendoja veshin mirë kësaj thirrje të cilën thërret Allahu Gjelle Gjelaluhu. Tha se ose të thërret ty që ke besuar Allahun për ndonjë hajër, për ndonjë mirësi që të urdhënon për to, ose për ndonjë sherr që të ndalon nga ajo dhe të urdhënon që të I shmangës dhe të I larguhesh asaj. Pra ne si musliman o vëllezër, në thirrjet e Allahut Gjelle Gjelaluhu jemi të porositur që të I përgjigjemi thirrjes së Allahut Gjelle Gjelaluhu kur ai na thërret dhe I dërguari I Tij na thërret në atë e cila I jep jetesë dhe gjallërimi I çdo njeriu është aty ku thërret I dërguari I Allahut Gjelle Gjelaluhu, aty ku thërret Allahu Gjelle Gjelaluhu. Edhe ndoshta o vëllezër që secili njeri ja vendon veshin mirë edhe I ndëgjon këto mirë
por nëse nuk praktikon dhe nëse nuk e realizon thirrjen për të cilën je i thirrur, atëherë nuk e ke arritur përgjigjen që Allahu xhelle xhelaluhu kërkon nga ne, e veçanërisht që Allahu xhelle xhelaluhu në këtë ajet porositi dhe tha idha ta'akum lima yuhyikum, kur ai ju thërret në atë e cila ju jep jetë juve dhe në ato e cila është jetë mirësia e juaj, e përderisa ta keni kuptuar këtë hak, këtë të drejtë dhe këtë të vërtetë, për të cilën thret Allahu dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për to, atëherë tha Allahu xhelle xhelaluhu vijoj pas që të kemi kujdes shumë ndaj përgjigjes, të i përgjigjemi Allahu dhe të dërguarit të tij, e veçanërisht kur na e ndëgjojmë dhe e kuptojmë që ata ta veprojmë dhe të nënshtrohemi me bindje që të realizojmë thirrjet e Allahut dhe dërguarit të tij. Kur ata në thërrasën në atë e cila na jep jetë dhe na gjallëron neve dhe na bën të ndihemi të gjallë gjatë jetës së tonë. Përse, për arsye se mos të ndodhë Allahu xhelle xhelaluhu që të jesh nga ata të cilët e ke ndëgjuar thirrjen e Allahut, edhe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e ke kuptuar mirë ato, edhe e din se ajo është haku e drejta dhe e vërteta, dhe pastaj mos të kesh mundësi që të i përgjigjesh, e të ndërhyjnë Allahu xhelle xhelaluhu në mes teje dhe zemrës tënde, se tha Allahu xhelle xhelaluhu në vijim wa'lamu anna Allaha yahulu bayna al-mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Tha dijeni mirë dhe binshum se mos vallë që Allahu xhelle xhelaluhu të ndërhyn mes njeriu dhe zemrës së tij, e pastaj të ta rrotullon zemrën që ta ndëgjojsh thirrjen e Allahu që të thirr 5 herë në ditë dhe të thirr pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në atë e cila është jeta jote dhe mos të i përgjigjesh asaj. Ta dish hak dhe të drejtë dhe të vërtetë dhe dëshiron ndoshta që të i përgjigjesh, por nuk të jepet mundësia që të i përgjigjesh asaj. Sa prej neve kemi të cilët e din hakun, e din të drejtën, e din të vërtetën, por nuk kanë mundësi ta veprojnë dhe nuk kanë mundësi që të realizojnë atë urdhër, atë thirrje për të cilën thirren në jetëmirësinë e tyre. E Allahu xhelle xhelaluhu tha mos vallë të vish deri në këtë neglizhencë që pastaj të i dish të gjitha të mirët dhe mos të mundsohet për realizim. E va që Allahu xhelle xhelaluhu tha wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwal marra. E mos të ndodh që Allahu xhelle xhelaluhu tha na ja u rrotullojmë atyre zemrat e tyre dhe shiqimin e tyre ashtu sikur që nuk kanë besuar për herën e parë. Të kthehesh përsëri në mosbezim, pasi që Allahu të ka ngrit në shkallën më të lartë që ti Allahun ta besosh dhe të dërguarin e tij. Po vëllezër, kjo është që neve na kërkohet. Edhe në këtë ajet, për këto ajete, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka sjellur disa hadithe të tij në formën se si duhet të jetë përgjigja dhe se si ishte përgjigja shokëve të tij. E veçanërisht kur i thirr Allahu dhe i dërguari i tij. Se mund të ndodhë që të ndërhyjnë Allahu xhelle xhelaluhu dhe të anashkalohesh nga kjo thirrje. Kur thirr i dërguari Allahu, a keje në xhami, a keje në shtëpi, a keje në namaz dhe ku keje përgjigja e të dërguarit Allahu duhet që të veprohet. Dhe kështu në transmeton Imam Buhariu nga Abi Said ibn al-Mualla, tha isha në xhami duke u falur dhe tha më thirri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe kur e thirr pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Abu Saidin, mirë po ky në namaz nuk ju përgjigj se ishte duke u falur. Dhe pastaj kur ju përgjigj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pas namazit të tij, tha ja Rasulullah, ma bën halal se nuk kesh mundësi që të mund të përgjigjen, po ish në duke u fal. E tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që ta mëson se ishte më i buti dhe mësuesi i njerëzimit me sjelljen më të butë të tij, tha alam yaqulillah, a nuk e gjen që Allahu xhelle xhelaluhu ka thonë istajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum, a nuk e gjen librin e Allahu xhelle xhelaluhu që Allahu ka thonë përgjigjoni Allahut dhe të dërguarit të tij kur ai ju thërret juve në atë që ju jep jetëmirësi juve.
Kështu e porosit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që kur të thirr, urdhni i pejgamberit Allahu dhe thirrja e tij është obligative në përgjigje o vëllezër. Sikur që na transmeton Imam Tirmidhiu dhe Imam Ahmedi nga Ebu Huraira radiallahu anhu. Tha një herë doli pejgamberi sallallahu alaihi wasallam te Ubej ibn Ka'bi që ta thirr Ubej ibn Ka'bin radiallahu anhu, dhe ai ishte duke u fal. Kur thirr pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja Ubej, tha ky e ndëgjoi thirrjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, por nuk pati mundësi për shkak se ishte në namaz, dhe tha shpejtoi namazin, dhe kur e kryti namazin e tij, shkoi te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i dha selam, assalamu alejke ya Rasulullah. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, përse nuk më përgjigje kur të thirra ja Ubej? Tha, oj dërguari i Allahut, kuntu fi salat, tha isham në namaz, duke u fal. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, a nuk e gjen në atë që më është shpallur mua? A nuk e gjen, tha, në atë që më është shpallur mua, që Allahu xhelle xhelaluhu të thot, istajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum? A nuk e gjen aty ku Allahu xhelle xhelaluhu më ka shpall që tha se përgjigjuni Allahut edhe dërguarit e tij kur ai ju thërret? Tha, i dërguari i Allahut, gjithsesi që e gjejmë, tha, mo nuk e përsëris këtë gabim edhe një herë. E me këto vëllezër, në shpjegime të shumta të haditheve të pejgamberit sallam, dhe Imam Tabariu, shpjeguesi më i mirë i Kur'anit të Allahu xhelle xhelaluhu, tekstoi rreth këtij ajeti duke na shpjeguar dhe na treguar se këtu Allahu xhelle xhelaluhu ju drejtohet atyre të cilët kanë besu. Ju drejtohet besimtarëve që të i përgjigjen Allahut edhe të dërguarit të tyre kur ai i thërret në jetëmirësinë e tyre. Ubej ibn Ka'bi sahabi, edhe sahabët tjerë që i thirr pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, obligim që të i përgjigjen. E vallë, ku është përgjigje e jonë që nëse Allahu në thërret 5 herë në ditë në namaz, dhe na e ndëgjojmë thirrjen dhe nuk i përgjigjemi. E të na thërret pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në jetë mirësinë tonë, e cila përmirëson jetën tonë, shpirtin tonë, zemrën tonë, edhe gjithë rrethin tonë, në atë që pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam na thërret. Dhe ajo padyshim se është lumturia e kësaj bote edhe botës tjetër. Se mos vallë që të sprovohesh o vëllezër, edhe shef apo ndëgjon shumë shembuj për të cilën e njeh thirrjen, e din dhe ndoshta kalon pranë pragut të xhamis, edhe ndëgjon thirrjen e Allahut dhe nuk i përgjigjes. E din me veshën ndëgjon e kupton ato, edhe e din shumë mirë sepse thirrësh. Apo nëse thirrësh në adhurim të Allahut, apo nëse thirrësh në realizim, në praktikim të ndonjë suneti të dërguarit të Allahut, dhe ato nuk e vepron, paramendohet ta dëgjojsh, ta kuptojsh dhe ta dish, dhe mos të kesh mundësi që ta realizosh. Çka se dite? Allahu xhelle xhelaluhu ka pru një shembull në Kur'an për ata të cilët ditën edhe nuk realizuan. Tha në surët Jumu'a, mathalu alladhina hummilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathali al-himari yahmilu asfara. Bi'sa mathalu al-qawmi alladhina kadhabu bi ayati Allah. Tha Allahu xhelle xhelaluhu shembulli i atyre të cilët i au lam në përgjithësi Teuratin, që ta bartin si libër e shpalljes Allahu xhelle xhelaluhu, edhe ata pastaj nuk e realizuan dhe nuk e quan në vend premtimin që ja udhëroi Allahu xhelle xhelaluhu, se bartën ashtu sikur që duhet. Thumma lam yahmiluha, nuk vepruan, nuk realizuan ato të cilët i porositi Allahu xhelle xhelaluhu me këtë libër. E ndëgjuan mirë, e kuptuan mirë, e bartën, por nuk vepruan, nuk realizuan, nuk ja dhan hakun ashtu sikur që duhet. Tha është si shembulli atij gomarit i cili e ngarkojnë ato me sende apo me libra, bartën libra, po i se di se çka ka në libra. Kështu Allahu xhelle xhelaluhu i shembulloi ata të cilët e bartin libran, ja u mundsuan tha ta kenë Teuratin libër shenjtë Allahu xhelle xhelaluhu. Por tha i përngjason me gomarin i cili e ngarkon ato dhe me libra apo me sende shumë të çmuara, që ai nuk e din se çfarë çmimi është duke mbartur dhe çfarë sende me vlerë është duke bartur.
Pra kështu Allahu xhelalu vëllezër na tregon se çka se dite nëse nuk ke nga ata të cilët realizon thirrjen apo diturin të cilën Allahu xhelalu të ka porositur. Sa prej neve shiqojmë që të gjitha argumentet i dim, nëse i thuar se Allahu të ka obliguar, e dim o vëlla kemi ndëgjuar. Apo pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kështu ka urdhëruar, kështu kanë ardhur transmetimet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam se kështu ka vepruar, kështu na ka porositur, na ka urdhëruar, na ka thirrur e kështu me radhë, i dim, i kemi ndëgjuar. Ku është vepra? Shembuj e shembuj të shumë të plot. Në përgjigje të Allahut dhe të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam shumë lart. A kurse të sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam vetëm një thirrje të shkurt nëse ju ka bërë, me njëherë është përgjigjur thirrjes pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kurse të na thirrja e madhe shumë, i dim të gjitha, po nuk përgjigjemi. Pse se na doket se nëse shkojmë në xhami dhe nëse i falim 5 kohët e namazit, nëse veprojmë urdhnat e Allahut dhe të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, apo i largohemi disa mëkateve të cilët na kanë porositur që t'ju largohemi, na duken shumë të vështira dhe pse i dim. E kjo është rrezikshmëria vëllezër, se që të dish edhe mos të i veprojsh, kjo është shumë problematike. E veçan që mos të përgjigjesh na që Allahu xhelalu ka thirr, që i drejtohet Allahu xhelalu pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në Kur'an tha: "Fa in lam yastajibu lak fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum." Tha nëse ato nuk të përgjigjen ty në thirrjen për të cilën i thirr, tha ta dish se ato i pasojnë epshet e tyre. Se edhe e din, edhe nuk e kryen, të gjithë nga ne e dim se 5 kohët e namazit i kemi fars. Por kur e shef, e len pas një interes. Dhe pas një arsye, i len namazet e ti. Dhe të gjithë e dim se kemi një obligueshmëri që të përgjigjemi Allahut më në xhami, e dim të gjithë, po ja fut gjumë sabah dhe nuk qohesh. Ose namazet tjera kështu me radhë. Përse? Për arsye se ka diçka që ka në nxit, që na këtë arsye apo këtë thirrje që të i gjem arsye kësaj thirrje. Dhe mos të i përgjigjim edhe pse e dim, e kjo është më problematike. Që Allahu xhelaluhu tha në Kur'an, por ata të cilët dëgjojnë dhe nuk përgjigjen, tha inna sharra ad-dawabi 'inda Allahi summul bukmul ladhina la yaqilun. Tha krijesat më të liga të Allahu xhelaluhu, tha janë ata të cilët kur ndëgjojnë nuk kuptojnë. Dhe ata të cilët janë të shurdhër me mes që nuk kuptojnë. Sikur të dëshiron të Allahu xhelaluhu do t'ja mundson të ta kuptojnë. Por me realizu është problematike madhe, për arsye se i largohen asaj, nga se Allahu xhelaluhu ndoshta nuk ta mundson që ti përgjigjesh asaj. Pra secili nga ne t'ia bën këtë pyetje vetes vet. Pse kur thirremi në thirrjen e Allahut dhe të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që ajo jetë na jep dhe na jep lumturinë këtë botë dhe në botën tjetër, na i largohemi dhe i shmangemi dhe hezitojmë në përgjigjet e Allahut dhe të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Dhe ngadalsohemi me ngadalsinë më të madhe. Nuk përgjigjemi, nuk shkojmë në xhami vetëm se kur s'kemi dhe ku me shku, aj dal ta shikoj se çka ka atje. E kjo është rreziku vëllezër, që na si musliman jemi të detyruar që na të i përgjigjemi thirrjes së Allahut dhe të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Përse? Për arsye se në mes nesh nuk ka vetëm se dy rrugë të cilët Allahu xhelaluhu kështu na ka bërë që na të jemi në mes asaj dhe kësaj. Cilën do prej asaj ta zgjedhim, atëherë bëhesh rob i asaj pjese për të cilën e ke zgjedhur. Këtë dunja na i qartësoj thirrjet e qarta të dërguarit të tij, edhe të atyre të cilët janë të epshit edhe të shejtanit. Ose jenë nga ato adhuruesit e Allahut, edhe ata të cilët adhuron Allahun xhelaluhu dhe i përgjigjesh thirrjes Allahut dhe dërguarit të tij, ose je runa zot nga adhuruesit e shejtanit, edhe ata të cilët shkojnë mbas dëshirave dhe epsheve të tyre të cilët i kanë marrur për Zot. Pra Allahu xhelaluhu vëllezër në Kur'an, tha wa man adallu mimman ittaba hawahu bighayri hudan min Allah. Ku ka më të humbur, i tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, se sa ai i cili pason epshin e tij jashtë udhëzimit të Allahut xhelaluhu. Me ta mundsuar Allahu me udhëzuar dhe me ditë vlerën e dinit e fesë dhe të imanit, edhe ti ta neglizhojsh ato sikur s'ki nevojë më, kjo është rrezikshmëri dhe kjo është vdekje për së gjalli.
Dhe kështu tha Allahu xhela xhelaluhu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju drejtua në Kur'an dhe tha: "Wa ma anta bi musmi'in man fil qubur." Tha ti nuk je që ja u më bën atyre të ndëgjojnë ata të cilët janë në varra, a duke qenë për së gjalli, kështu ju drejtua. Në suratun Nahl, Allahu xhela xhelaluhu tha: "Ahya'un amwatun ghayru ahya." Tha janë të vdekur pa gjallërim. Të gjallë kështu me trupa, po i vdekur për së gjalli. Para tha një poet arab: "La tu'jibanna al-jahula hillatuhu, fa dhaka maytun wa thawbuhu kafanu." Tha mos të të mashtron dhe mos të të mahnit rrobat e bukura dhe stulin të cilën e ka ai i cili është ignorant dhe nuk i din dhe nuk vepron dhe nuk ka besuar Allahun xhela xhelaluhu dhe nuk realizon urdhnat e Allahut dhe thirrjet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, për arsye se ky i bukur dhe i stulisur boll, sa po me teshat e tij nuk ka diç tjetër vetëm se janë qefini i tij për së gjallë. Para tha dhe një poet i shquar shumë arab, Ebul Atahiya, tha minen nasi mejtun wa hua hajjun bi dhikrihi wa hajjun selimun wa hua fi nasi mejitu. Tha ka nga njerëzit të cilët janë të vdekur po të gjallë me përmendjet e tyre. Që sa kanë vdekur burrat e mirë dhe janë të gjallë ende duke i përmendur. Që nga pejgambert e Allahut dhe shokët e tyre kështu me radhë gjithë burrat e mirë të cilët jetuan në Islam. Dhe në këtë din dhe me iman edhe me punët dhe veprat e mira të tyre ende përmendur. A kurse sa të këqij, të cilët mbaruan dhe shkuan, ose prej tyre dhe të gjallë që i kemi, edhe janë të gjallë, po janë të vdekur për së gjallë. Sa prej njerëzve të gjallë dhe të shëndosh, tha po janë të vdekur e ende për së gjalli. Për atë vëllezër, ose i nga ata të cilët e zgjedh që t'jesh i gjallë, ose nga ata të cilët të jesh i vdekur ende për së gjallë. Për atë Allahu xhela xhelaluhu porositi tha përgjigjuni të dërguarit e Allahut kur ai në thërret në atë e cila na jep gjallërim. Dhe padyshim se thirrja e Allahut dhe pejgamberit selam në thirrin në atë e cila është realizimi i jetës reale të lumturisë tonë këtë botë dhe në botën tjetër. Kushdo që ka zgjidhur është lumturuar në këtë botë dhe në botën tjetër, edhe kushdo që e ka anashkaluar ai ka humbur dhe pson disfat këtë botë dhe botën tjetër. Dhe rreth kësaj kemi shumë shembuj. Do të mjaftoj me disa shembuj të shkurt, të vërtetë të transmetuar në librat e transmetimit, të cilën sahabit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam u vëllezër, por ata ishin që ju përgjigjeshin me një herë thirrjes Allahut dhe pejgamberit dhe e besonin ato direkt. Dhe ju përgjigjenin vetëm me një thirrje i përgjigjen pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Si transmeton Hakimi në Mustadrak. Tha kur nga Aisha radhiyallahu anha, tha kur shkoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Isra dhe në Miraj, të gjithë e dini ngjarjet. Tha por ato të cilët ishin në prezencë nga mushrikët e Mekës filluan që të shtin dyshimet e njerëzit. Sa që u bo moment edhe sezon e fitness edhe sprovës edhe për ata që kanë besuar duke ecur në për njerëz dhe duke i thonë se çka mendoni për këtë njeri që pretendon se ka shkuar brenda një nate në Beitul Maqdis, pastaj dhe në Miraj ka shkuar, ka kthyer dhe ka ardhur pranë brenda një nate. Por një udhtim që ju zgjatë atyre për 2 muaj. Dhe shkojnë që të shtin fitnë dhe të sprovë, edhe te Ebu Bekri radiallahu anhu, shoku më i dashur i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe shkan dhe i than atij, shkuan dhe i than atij: çka mendon për këtë shokun tënd i cili pretendon që ka shkuar brenda një nate kështu ka udhëtuar deri në Beitul Maqdis? E ka bëj Isra e Miraj. E tha Ebu Bekri radiallahu anhu ende nuk e dinte këtë. Vetëm nga besimi i thellë edhe bindja e tij dhe nënshtrimi i tij në urdhnat e Allahut dhe fjalët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tha ewa qad qal, tha e ka thonë këto pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Tha po, shoku jot pretendon kështu dhe kështu dhe kështu. E tha Ebu Bekri radiallahu anhu, tha lau kana qad qal laqad sadaq. Nëse është që e ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë çështje dhe këtë fjalë, tha e ka thonë të vërtetën. Hiç direkt pa dëgju, e ka thonë të vërtetën. Dhe ato u habitën që shmundet ta beson kështu direkt me bindje dhe me nështrim të thellë në pejgamberin sallallahu alaihi wasallam Ebu Bekri radiallahu anhu. Tha po si mos ta besoj edhe mos të jemi bindur në fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam
kur unë thaj kam besuar në atë e cila është shumë më larg se kjo. Tha unë i kam besuar se i vjen shpallja ati nga ana Allahu xhelle xhelaluhu, e mos t'i besoj për fjalët të cilat ka thonë se kam shkuar. A ka thonë pejgamberi selam që kjo është e kryme është. Edhe kështu mshelen ato dyert e atyre fitnexhive të cilët dëshironin o vëllezër që të i zmbrapsin njerëzit nga rruga e hajrit dhe nga besimi i Allahut xhelle xhelaluhu. Shumë herë, edhe në xhamia, edhe në çdo grumbullim, kije njerëz të tillë të cilët dëshirojnë të zmbrapsin njerëzit nga adhurimi, nga xhamia, nga veprat e mira. A e po filonin? Çka thua për filonin që ka thonë qështu? Çka thua për filan hoxhën kishte thonë qështu? A është e vërtetë apo vërtet? A do të më largu? A do të më kështu? Këto janë fitnë të cilët nuk na atakojnë si musliman. Te sahabët nuk mundën me shti këtë dyshim. Pse o vëllezër kështu? Për arsye se ishin ata të cilët u bindën thirrjen e Allahut dhe të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Përderisa është argumenti i Kuranit të Allahut dhe i Muhammedi sallallahu alaihi wasallam thirrjes për që na thirr në realizimin e jetës tonë, ajo e cila është jetë mirësia jonë dhe jetë gjallëria jonë, na duhet që të i përgjigjemi dhe të jemi aty. Edhe shumë transmetime të tjera o vëllezër, sikur që pa ndodh me një sahabi të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që na tregon Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhu kur zbriti ajeti i Allahut xhelle xhelaluhu. Man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Tha Allahu xhelle xhelaluhu, kush është ai i cili i jep Allahu xhelle xhelaluhu një hua të mirë që Allahu xhelle xhelaluhu t'ja shumë fishon atë hua ati me shpërblim të madh. Kur ndëgjon këtë ajet, njëri nga sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që kishte emrin Abu Dahdah dhe u mahnitu habit shumë. O vëllezër, habitet sahabiu që Allahu xhelle xhelaluhu, krijuesi i gjithësisë, që s'ka nevojë për askënd, që është zotënia më e madhe, s'ka nevojë për askënd që të gjithë kanë nevojë për to, që ta zbret këtë ajet dhe të thot kush ka mundësi të i huazon Allahu xhelle xhelaluhu, t'ja jep një hua të mirë, e Allahu t'ja shumë fishon dhe t'ja kthen atij. Shkon te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i tha ja Rasulullah, Allahu xhelle xhelaluhu kërkon nga ne hua, të mirë na t'i japim hua. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, po gjithsesi. Tha o i dërguari i Allahut, erini yedek. Tha mas gjat dorën tënde. Dhe jap dorën pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe tha unë e jap hua për Allahun xhelle xhelaluhu komplet kopshtin tim, të cilën e kishte një kopsht të vëllezër me trupa të hurmës së tij që ishte shumë e shtrenjtë. Tha Ibn Mas'udi radhiyallahu anhu, e cila tha kishte kopshti i tij mbi 600 trupa hurme. Jep hua Allahu xhelle xhelaluhu, që Allahu me kërku se ndin ma shtrenjt, jep Allahu xhelle xhelaluhu, që Allahu t'ja shumë fishon atij. Shpërblim të Allahu xhelle, a ka thirr, a ka thonë, me njëherë ja dërzon Allahu xhelle xhelaluhu. Dhe kur shkon te kopshti, tha ishte gruaja e Abu Dahdas me fëmijët e saj duke punuar te kopshti dhe duke mirëmbajtur atë. Ky thërret nga larg, ja umme Dahdah, o nona Dahdahut, largohu dhe dil nga ky kopsht se ja kam huazuar Allahu xhelle xhelaluhu. E kjo vëllezër, me një thirrje, me një ajet i huazon dhe i jep Allahu xhelle xhelaluhu, kështu je për hir të Allahu xhelle xhelaluhu sadaka. Sa ajete dhe ngjarje dhe hadithe ndëgjojmë na, edhe sa pak është përgjigjja jon për dhënje sadaka. Ngushtohemi edhe me shoqëri kur jemi që të japmi pak për hir të Allahut xhelle xhelaluhu. Allahu na përmirësoj dhe na bëj që të i përgjigjemi thirrjeve të Allahut dhe të pejgamberit sallam, e veçanërisht kur është aty që ato na thërrosin në jetë mirësinë tonë. Dhe një ashtu o vëllezër, jo kjo vetëm që ishte të sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam përgjigje, po edhe në çështjet e ndalesave, që transmeton Imam Muslimi nga Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kur pa zbritur ajeti Allahu xhelle xhelaluhu për ndalesën e verës, që e bën Allahu xhelle xhelaluhu kur e bëri haram më përfundimisht rakin verën, tha Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, isham si shërbëtor te shtëpia e Abu Talhas, dhe pastaj tha dëgjova thirrsin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam duke thirr dhe duke thonë se ala innal khamra qad hurrimat,
dijeni se mo vera, rakia është ndaluar, është bo haram. Ma jetet e Allahu xhelle xhelaluhu, atëherë tha më urdhëroi. Vetëm sa e ndëgjuan këtë thirrje, tha Abu Talha më urdhëroi dhe tha dil dhe derdhi gjitha ato gotat, ato të cilat i kanë pas ato burret të mbushura me verë, të gjitha tha sahabët e pejgamberit sallam ju përgjigjën thirrjes që thirrte thirrsi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe të gjithë i derdhnin tha ato në rrugët e Medinës. Pse në përgjigje o vëllezër që ju përgjigjshin Allahu xhelle xhelaluhu. Sa që dhe Omer radiallahu anhu kur ndëgjoi këtë ajet që në fund Allahu xhelle xhelaluhu tha fantahu, që ju të i ndërpritni ato dhe të i lini ato, fahal antum muntahun, a jeni nga ata të cilët mo do ta mbaroni gjithë çështjen e verës dhe mo keni haram. Edhe këtu mo nuk guxon me u kthye edhe një herë, tha Omer dhe intehejna, u krije e lam gjithë, a ka ardhur urdhën e Allahut, e lam këtë haram mo. Si kthehemi mo dhe një herë, haram, urdhën e Allahut, pik, në nështrim në përgjigje me një herë. E kjo vëllezër, nuk ishte e përkufizuar përgjigja vetëm të burrat, po ishte edhe të gratë dhe të sahabeshët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që ju përgjigjenin thirrjes Allahut dhe pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kur i thirrte. Si transmeton Imam Buhariu nga Urwa, tha Aisha radiallahu anha, Yerhamullahu nisa al-muhajirat. Allahu xhelle xhelaluhu tha i mëshiroft gratë e muhaxhirëve të para. Tha kur zbriti ajeti Allahu xhelle xhelaluhu, wal yadribna bi khumurihin ala juyubihim. Allahu xhelle xhelaluhu kur zbriti ajetin e mbulesës dhe tha le të i vendosin shamijat mbulesat e tyre mbi krarohrat e tyre, tha Aisha radiallahu anha, tha Allahu i mëshiroft gratë e muhaxhirëve të para të cilat i shkoçën nga teshat e tyre, tha dhe i vendosën shamijat e tyre mbulesat e tyre. Me një ajet, me një urdhër, përgjigje me një hershme dhe grave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. A kurse të na o vëllezër, i ndëgjojmë ajetet, i ndëgjojmë argumentet, edhe sa prej motrave tona për fat keq, të gjitha e dinë e bon me ibadet me gjitha kur vjen çështja e mbulesës, su kam bindalo. Inshallah dikur do të bindem. Kur ta kuptoj da mbulohem vetë. Në fakt i din ajetet, i din hadithet gjitha, bon ibadetin, kurse te mbulesa ndaluhet. A gratë, edhe në transmetim tjerë dhe gratë e ensarëve të gjitha, të cilët ishin ata të cilët realizuan me njëherë urdhën e Allahu xhelle xhelaluhu, dhe ju përgjigjen Allahu xhelle xhelaluhu dhe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe një ashtu, një shembull dhe një transmetim me të cilën e mbarojmë me këtë ngjarje që është mësim për çdo të ri dhe çdo të ri, e cila është mësim o vëllezër kjo ngjarje që pa të ndodhur në përgjigjen këto ty dy ndaj urdhnit të Allahut dhe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Transmeton Imam Muslimi dhe Imam Ahmedi në musnedin e tij. Imam Ahmedi e transmeton komplet ngjarjen një pjesë të Imam Muslimi nga Abi Barzat al-Aslami radiallahu anhu. Tha, nga ensarët e kishin si zakon të respektit ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që kur kishte dikush ndë një vajzë të tij për ta martuar, tha ai një herit pritte dhe mos ka ndë një dëshirë nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam diçka, dhe pritte urdhër prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që të jep urdhër, mos ka dëshirë që të martohet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, apo që ta marton me dikan apo ta urdhënon e kështu me radhë, tha pritnin nga respekti për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam shumë kështu. Derisa një herë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam njërit nga ensarëve i drejtohet dhe i thot që e kishte një vajzë të tij, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam zawijni ibnatak. Tha, a më marton vajzën tonde? Ky tham kur e pa këtë kërkesë prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam o vëllezër, tha kerameten wa nu'matu ayni ya Rasulullah. Tha nder i madh edhe lumturi begati e syve të mi o i dërguari i Allahut që ti ta kërkosh vajzën time.
Por pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha kështu: "Fa ama inni la uriduha li nafsi." Tha une nuk e lypi, nuk e kërkoj ato për veten time. Tha limen ja Rasulullah, atëherë për kanë? Tha une jam duke e kërkuar ato për Xhulejbibin. Por një sahabit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që ky Xhulejbibi o vëllezër, do shta e keni ndëgjuar. Shumë që ishte njëri nga sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që e donte pejgamberin sallallahu alaihi wasallam shumë dhe ishte qesharak dhe qeshte me ta. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, por nuk ishte i bukur në fytyrë. Dhe ishte një fukara, miskin, i ngratë, edhe kështu që një herë i pa thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Xhulejbibit se unë pse nuk martohesh? Tha çish më u martoj ja Rasulullah që nuk i kam mundësit. Shumë ka qenë domethënë fukara, edhe ka qenë i ngratë dhe miskin që s'ka pas mundësi, sa që tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do të martoj, tha unë ty. Dhe tha ja Rasulullah idhen të gjiduni kaside. Atër du më gjesh tha njerin ma të lirë dhe ma i përdëshirushëm. Kush më dënë mu, tha Rasulullah. Ishte pak, dhe me thonë që i bon të hoka dhe hajgara. Xhulejbibi dhe keshte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me ta, kura e nënvlerësoj veten e ti, tha du më gjesh njerin ma të përdëshirumë, që nuk e dënë kërkush mo këtë njeri. Kush e marton Xhulejbibin? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam amma inda Allahi falejse bi kasid. Te Allahu xhelle xhelaluhu nuk je njerë i pavlerë. Ani se këtu je i varfër, sa po te Allahu xhelle xhelaluhu i e zotni. Dhe kështu që don Allahu xhelle xhelaluhu që pejgamberi selam të interesohet për këtë njeri, për këtë sahabi Xhulejbibin. Dhe pastaj i kërkon këtij ensariut që të ja jep vajzën e tij për këtë njeri. Ky me gëzim të madh, duke menduar për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Mirë po kur tha për Xhulejbibin, unë dalë dhe i mlodh krahët e tij. Tha ja Rasulullah, ushawiru ummeha. Tha të konsultohem me nonën ta shoh çka po thot. Unë dalë Xhulejbibit t'ja e vojzën, jo i bukur, jo i pasur, jo problem. Kur shkoj te gruaja e tij o vëllezër, dhe pastaj i tha gruas tij se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kërkon vajzën tonë për martesë. Dhe ajo nga gëzimi i madh tha: "Kerameten wa nu'mata aini", tha nderi i madh dhe begati e madhe që pejgamberi Allahut ta merr vajzën tonë. Mirë po tha nuk e kërkon për vetveten e tij. Tha për kan? Tha për Xhulejbibin. Dhe me njëherë u zmbraps. El Xhulejbibun inni, e Xhulejbibun inni, tha bash për Xhulejbibin, as pat prej save që bash për Xhulejbibin, t'japëm Xhulejbibit vajzën, dhe kështu i ndëgjën vajza o vëllezër, nga mbrapa këto duke dash që ta kthejnë urdhnin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Shembull për çdo rini dhe për çdo të re, në përgjigjet Allahut dhe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kur dëshiron baba që të shkon ta lajmëron pejgamberin sallallahu alaihi wasallam se nuk është dakord dhe nuk mundemi që t'ja japim vajzën Xhulejbibit, atëherë del vajza e ri në mosh, por e bindur në përgjigjen e saj ndaj urdhnit të Allahut dhe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e veçanërisht kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam urdhnon dhe thret. Dhe e pyeti nënën e saj dhe i tha: "Kush është duke më kërkuar dhe propozuar për martesë?" Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Por të kërkon për me të fejuar, me të martuar me Xhulejbibin." Tha shumë problem. E atëherë kjo vajzë përgjigjet nënës së saj dhe tha: "E të ruduna ala Rasulillahi amra." Tha e ktheni urdhnin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, prap doni ta ktheni kërkesën që ka shtri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam te na, ta ktheni prap. Tha wallahi nuk e lejoj këtë çështje për arsye se më dorëzoni te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai nuk më humb asnjëherë. Sa aty ku thret është jetë mirësie dhe jetesa, na që thret pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nuk më humb asnjëherë. Më dorëzoni, më çoni atje ku kërkon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam.
Dhe ndalën dhe shkon e lajmëron pejgamberin sallallahu alaihi wasallam për martesën që janë në dakord me Xhulejbibin. E do në vëllezër, Allahu xhalla xhelaluhu pas kjo pjesa domethënë të saj muslimi që vjen si transmetim që të thërret pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një betejë prej betejave. Që të dalë dhe ky njeri Xhulejbibi që të lufton me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe keni dëgjuar shumë. Para mendoni o vëllezër një njeri i cili si Xhulejbibi që të mos të ketë vlerë ndoshta të njerëzit. Mos të jesh shumë i bukur, mos të kesh ndoshta pasuri e gjitha, edhe mos të lakmon, mos të dëshiron dikush, por të kesh vlerë të madhe te dikush. Edhe kur dalin këtë luftë vëllezër, don Allahu xhelalu xhelalu që të bjen shahid ky njeri. Dhe pasi që bën një numër i madh këtu shahida, bjen Xhulejbibi dhe vritet në mes 7 vetave të cilët i pat vrarë dhe ky në këtë luftë. Dhe nga fundi pra, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shkon me shokët e tij dhe i kërkon të mbyturit të cilët patën ra shahid në këtë luftë. Dhe i tha: "Atafqiduna ahadan?" A mos e keni humbur dikant? Tha ja Rasulullah, po na mungon filani derisa i gjetën trupat dhe kufomat e tyre. Dhe pastaj i pyeti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Fa atafqiduna ahadan?" A mos ju mungon dikush? Tha jo, ja Rasulullah, tamam është, nuk shoh që na mungon dikush. Por pejgamberi sallallahu alaihi wasallam o vëllezër i mungonte dikush. Dhe tha: "Amma inni afqidu Xhulejbiben." Tha unë sa që shoh më ka humbur Xhulejbibi, nuk e shoh në prezent. E pastaj kur e pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe gjetën Xhulejbibin, dhe donë Allahu xhalla xhelalu vëllezër kështu, që ky njerë me vlerë te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe ta merr pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Xhulejbibin dhe tha në krahët e tij, edhe kur e pa që kishte vdekur në mes 7 vetave, dhe tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për këtë njeri të thot që nuk ka tekst që tha për dikant që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i drejtohet dhe tha, kur e pa tha qatala sab'atan fa qatalu. Tha i kanë mbytur 7 veta dhe pas kanë mbytur, tha hadha minni wa ana minhu. Tha ky është prej meje dhe unë prej tij. E ky është vëllezër një njeri i cili ndoshta s'kishte vlerë te njerëzit, por te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me vlerë dhe te Allahu xhalla xhelaluhu me vlerë. Jo i bukur ndoshta në fytyrë dhe jo i çmuar dhe i dëshiruar te njerëzit, por ishte shumë me vlerë te Allahu dhe te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Derisa deshti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pastaj dhe e morri dhe groposi vorrin për ta dhe tha prit te pejgamberi Allahu që ta shtin në varr Xhulejbibin, nuk kishte tha shtrat tjetër përveç duarve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe varros kët njeriu vëllezër, kët njeri të shtrenjtë që ndoshta te njerëzit nuk ka vlerë. Dhe kështu ishte përgjigje që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pa të bëu shumë dua për gruan kët vajzën e Xhulejbibit, saqë transmetuesi Thabit el-Bunani tha kur e pat pyetur një herë Ishaq ibn Abdullah Abi Talha, tha e pat pyetur një herë a din se çfarë duaje pat bë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për këtë grua, tha jo nuk e di, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam atëherë kur pat martua pat bë dua dhe pat thon Allahumma subba alaiha rizqa sabba wa la taj'al 'ishaha kaddan kadda. O Zot jep jo mirësi të madhe me të vrullshme këtyre dhe mos ja ngushtoj jetën e këtyre asnjëherë. Tha pasha Allahun nuk kemi pa grua për të cilën ka qenë ma shpenzuese se kjo grua asnjëherë. E kjo është vëllezër që ato të cilët i përgjigjen thirrjes Allahut dhe aty ku thërret pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, na që është jetë mirësia jon, këtu është jetesa dhe lumturia e kësaj bote dhe botës tjetër. Allahu i shpërblet që bëj sabër dhe dorëm, inshallah vazhdojmë me disa skena të tjera të cilët na i transmetojnë të gjithë ato burrat të cilët kanë ndodhur me shokët më të dashur të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që të jenë mësim për ne e të marrim na mësimin edhe udhëzimin në thirrjen e Allahut edhe të dërguarit të tij ku na therrasin aty ku është jetë mirësia jon. Wa aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.